Rëndësia e pazëvendësueshme e vlerave arkeologjike dhe kulturore të periudhës historike që përfaqëson qyteti antik i Apollonisë dhe ai i Bylisit ka bërë që gjithnjë më shumë vizitor të drejtohen drejt tyre. Vetëm në muaj qershor korrik të këtij sezoni, këto qytete antike të qarkut të Fierit kanë shënuar një rritje të ndjeshme të turistëve të huaj. Prefekti i qarkut të Fierit, Xhevit Busha, i shprehet se krahasuar me vitin para rendës, ky vit ka një rritje me 10% më shumë vizitor. Sipas llogaritjeve nga stafi i këtyre parqeve arkeologjike, mesatarisht çdo ditë numërohen 600 deri në 800 vizitor të huaj dhe vendas. Në qendrat arkeologjike siç është Apollonia, ku aty ka mbi 800 deri 900 vizitor të huaj dhe vendas që frekuentojnë për ditë vizitat në këto qendra arkeologjike. Qarku i Fierit ka edhe një vibër detare prej 48 km për të cilën sipas prefektit Bushaj, pushuesit po tregojnë gjithnjë më shumë vëmendje për ta shijuar. Plazhet në Seman, Divjak, Bedat dhe Pishporo kanë një përmbajtje të lartë të jodit e për këtë janë të njohura për vlerat kurative. Kjo ka bërë që shumë qytetarë të shohin pushimet e tyre në këto zona edhe si një mundësi trajtimi kurativ për shëndetin. Plazhet e Semanit të Darzezës dhe të Poros, kur afërsisht frekuentohen nga vizitor vendas dhe të huaj rreth 2000 vizitor në ditë. Në këto plazhe janë marrë masat për garantimin e ujit të pishëm, energjisë elektrike, infrastrukturës dhe higjienës.